Pastaj kur ti Miri ne i tregoj pendesat. Ma bëri dhe Blendi. Jo, nuk kam e mua. Jo, nuk jam penduar. Filozofira dhe- S'u pendohem, ku e dija unë që do ndihesha keq për shembull ose që do më shkonte për keq. Kështu që s'jam penduar. Nuk e dija që do më Po ja për shembull. E kupton se kjo punë arrihet e kupton me punë, me përpjekje, po, dhe si tha ai. Je penduar për një gjë. Do të të vrasin ndërgjegja për ndonjë fjalë më shumë, për shembull, Po, për ndonjë shoqëri të bukur Tani- që mundet të konsolidohesh e Po, jashtë. a do mbrasin ndërgjegja? Po. Është tjetër gjë. A jam Sepse ti- penduar? Është tjetër gjë. Ti u përveshe dhe ju përveshe lojës me të dy mendjet. Dhe unë nuk dua të flas shumë, Informacioni brendshëm është, kështu që jo, nuk dua të flas S'ka shumë, gjë. por që mendoj që ti aq e zgjuar sa edhe të më kuptosh Po, patjetër, patjetër. Prandaj po të them. To, edhe kur të folë për dinakërinë zgjuarsinë, të Po, thash. Bravo. Por diçka, se unë thellë thellë mendoj që ti je një vajzë me një shpirt të butë, Ai e që do të kupton. thotë mund të vetëm? Dhe mbase, unë jo më kot e thash edhe në kryeterës atë me fituesit dhe humbësit. Nuk ka fitues pa humbur diçka të madhe dhe ti je gati, e ke përgatitur veten mjaftueshëm Për të humb? Po? për atë për çfarë humbe ti këtu brenda. Jo, dëgjoj, unë kam një shprehje tjetër. Okej, ajo që thua ti qëndron, po unë them që even losing is not a lose, që do thotë edhe kur humb, nuk është humbje. Po flasim për veten. Për shembull, ai shfaqi pendimet e tij. Këtu brenda nuk kam humbur, përkundrazi kam mësuar që për shembull në 2-3 situata ku kam agravuar, dhe s'më ka pëlqyer çaste që kam patur përballë njerëzve të tjerë, aty jashtë, jo që s'do ndodhi, po besoj se ti duhet ma mësosh mua. Dakor, Jo që s'do ndodhi, po ndoshta do ti Jo le jashtë. Ne flasim për këtu brenda. Ti nise një marrëdhënie shumë bukur me njërin. Po, normal. Dhe njëri të kapi për dore. Le ta themi për veten. Pastaj ti Atëherë, një sekondë, Në më kapi për dorë, po presionin pse e më kapi madh. për dorë? Më kapi Po për dorë sepse sepse ti je një interesoj. vajzë e zgjuar. Ah, okay, do të thënë ka Ai më interesuar kapte për inteligjenca e një dorë. personi Po. tjetër. Por ti dole më dinake se sa e zgjuar je. Atëherë, Sepse e përdore ti pastaj mirin, mendoj unë. Atëherë, për disa mund të jetë dinakëri, disa mund të jetë Me që zgjuarsi. jemi në dy ditët e po, fundit, patjetër. e kupton, edhe nuk është se Dëgjoj, po bëjmë ndonjë gjë. Unë, ç'është e vërteta, e kam lënë hapësirën që jo për mua, po për, më fal, për ato njerëz që po na ndjekin, që një farë sqarimi ta japi. Jo, jo, po flet me mua Po, tani. tani unë në dinake mund t'i lexuar është okay. Nuk e di Jo, jo, vetëm jo, jo. dinake. Unë e thash, nuk jo.